Look, look. Është një gjethe. Po, mund t'ja japësh. Look, can we see some more? They are fighting. Fighting. Yeah, they found his. Uh-uh. Nuk ka marrë shumë. Nuk ta merr era. Nuk ka marrë shumë. Ah, zoti ma. Kujdes, mi se do të rrëzohet bebi. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në një video të re në kanalin tim. Unë quhem Majlinda, për ju që po më shikoni për herë të parë. Nëse keni dëshirë, bëni një subscribe, do më bëhej shumë qefi. Tani, ata që kanë parë videon e fundit, kanë dëgjuar Dhërelin me Alinën duke lozur. Më pan edhe të me thënë ditën që filmova, që i bie një ditë para kësaj, kisha veshur të njëjtat rroba. Por sot kam shpenzuar të gjithë ditën duke pastruar. I jam futur shtëpisë me themel. Kështu që edhe dola se duhet merja ca gjëra. Vetëm ca gjëra, po përfundoj duke marrë 1 milion. Edhe thash do bëj dush në darkë, kështu që do vesh rroba që kisha dje, se i kisha lënë të varura aty, po që më duket shumë e çuditshme se nuk më ndodh që të vesh 2 ditë një rrobë për shembull. Nuk e di si e keni juve. Gjithsesi, do ju tregoj tani çka kam marrë, ishim tek Poundland. Në fakt, dola për të marrë vetëm kartpiceta dhe letra higjienike te supermarketi, pastaj thash hajde po shkojmë pak tek TK Maxx, doja të shikoja për ndonjë tapet, se unë e lava që e lava tapetin, që ju tregova herën tjetër, por Alina derdhi kafen, ishte fajim se i kisha lënë kafen tapet, isha ulur aty te pufi, edhe u derdh, dhe nuk hiqet kafja, sado që e fërkova, ka ngelur një lezez, kështu që nuk kam më ndërmend ta laja të tapetin, edhe thash do shkoj të shikoj për ndonjë tapet atje në TK Maxx, sepse ka goxha, normalisht ndonjë të lirë që edhe mund të lahet kollaj dhe të lehtë edhe kështu praktik, por nuk shkova, shkova tek Poundland. Edhe te supermarketi normal mora ca gjëra të tjera dhe do t'ja tregoj tani. Lodhur edhe tani po e ndjej, më është hyrë edhe një nga thonjtë se kam larë, nuk e di, çdo gjë të mundshme, rafte, banjo, mure që janë bërë kështu pak si pis. Çfarë po bëni? Tani ne kemi patur ato të Pashkëve që nuk e kam idenë ku janë. Gjithsesi kjo ishte vetëm një pampo, vetëm një, vetëm një edhe bëhen pastaj grumbull. Nejse këtë e mora që ta kemi për të dielën sa për të vënë vezët e Pashkëve, edhe është pak si i madh, kështu që mora, ku i kam ato? Mora disa vezë kështu fake, që edhe mund t'i ngjyrosin fëmijët me ngjyra sipas qefit. Këto ishin vetëm 50 pi. E do i vendos këtu në fund se edhe mbushet pak që vendosim vezët që shpresoj. Gati e thyeva. Që të vendosim vezët që shpresoj të dalin të kuqe të mira. Letra higjienike. Kisha ca, po hajde thash me që shkova atje. Po i marr. Letër alumin. Kisha ca, po hajde po e marr. Edhe kështu përfundoj duke mbushur plot çantën. Këtë zgjodhi Alina për duart. Roel, që je duke bë me mam? Mora ca si këto, me që i shfrytëzova qa kisha sot për pastrim, edhe nuk kisha më. Kartficeta për duart. Kjo është një pound tek Poundland. Janë ca gjëra atje që ja super vlen të merren, se në supermarket kjo mund të bëj dy e ca, nuk ja vlen për të fshirë duart. Mora një dy si këto, më janë thyer ca nga këto pjatat e gjellës. Nuk është porcelana, as plastik, nuk e di çfarë lloj materiali është ky, se nuk është i rënd. Melamin, nuk e di. Anyway, mund të përdoret edhe për sallata, ishte cute, por edhe për ndonjë gjellë ose pilaf. Mora vetëm dy. Ta shikoj njerëz si do përshtatemi, edhe pastaj mund të marr edhe të tjera. Mora edhe ca makarona të gjata. Kisha harruar t'i merrja dje, pavarësisht se shkova tani në supermarket prapë, po hajt më. Dhe të gjitha këto tek Poundland bën. A, kanë marrë dhe Roeli me Alinën nga një lodër, 1 pound secili. Roeli mori një dinozaur që ishte në motor, kurse Alina një top. Edhe të gjitha këto kanë bërë 14, nuk besoj që do duket të shumë zbeht, 14.65. Ndërsa ato që mora te supermarketi, prit tani, ku është fatura? Se sikur ishte këtu. Ah, që nga ngjitur te çanta. Po mora dhe çantën, si kisha shkuar pa plan edhe nuk kisha marrë çantë me vete aq të madhe. Ndërsa te supermarketi, që do t'ja tregoj tani gjërat që mora, nuk janë shumë, por bën 20 pikë ca. Opa. Edhe mora edhe këtë kartën e membership te ky supermarketi Coop, sepse unë ajo që kam përdorur, provoja, unë do e thyej këtë shishen, më duket, ta kthej drejt. Ka skaduar, sepse kjo është e përkohshme, duhet të plotësosh një formular që të të vi, po nuk më bën që të plotësohet. Do provoj edhe këtë edhe nëse nuk bën, pastaj do i marr në telefon se kush. I mora këto lulet, se ka ca kohë që s'kam dhe kur pastroj shtëpinë edhe tavolina e çdo gjë, më pëlqen që të vendos lule. Këto ëmbëlsirat skadojnë sot. Janë katër copë, nuk e di sa ka qenë çmimi i tyre. Loaf cake janë këto. Edhe janë 70 p. Thjesht nga që skadojnë sot. Por familja ime e dashur janë ëmbëlsira ngrënës, kështu që do t'i ham. Mora mish të grirë që të bëj ndonjë, është lavatriçja ndezur, do dëgjohem se do ja të dëgjojmë. Të bëj makarona me mish të grirë, me shumë mundësi, mandarina. Edhe mora edhe një pulë që nuk e dija ta besonte apo të mos e besonte. Ta mendoj. Mora patate, mora banane, mora moll, qep edhe portokalle. Kaq. Bëra edhe një kafe tani. Edhe të ulem ta pi. Parë sot edhe këto t'jastikve, këtë mbulesën e divanit, se ishte kohë e mirë, po frynte. Alina, ku po shkon? Quick update. Mame, ku po shkon? Të ka dalë të pranvera aty, ë? Një të lejmë aty, Alina? Ja. A je monkey? No. Ti je monkey. A është. Sa kohë e mirë sot. Shumë e bukur. Guys, come on. 1844. Look, come on. Look, this is welcome to. Look. Look, there's a picture of it. Look close, the white is right here. Yes. Yeah, let's go to another. Yes, No, there's not anyone. Do jetë fshehur, besoj. Po, no. I want to see one. Kur të kthehemi? Look, there's a sign of that. Yes. Hajde këtej. There's a rabbit. Look, we can go this way, Mom, and when we come back, we are gonna come this way again. No, look at that rabbit there. Ah, sa lepur bukurosh. No. Hi, lepurush. What is that? No, maybe the others are in there. No. Rabbit. Mom, I know these animals. It's on Paka. Që janë këto lloj delesh? Oh, and we're allowed to go inside. Shiko, shiko. Ja, kushne. Ja. I see it behind the log. Ja, kushne. Po merr rreze dielli. Duhet të ketë akoma. Po mora bëra fulla. Ja, ku është edhe një tjetër. Atje. Shiko sa i madh që është. Po. Ç'është kjo? Porcupine. Look, there's something. Yes. Look at another Ja, ku është, Erion? Kush e Nuk e di si quhen këto në shqip. Kush e Two of them. Sa të vegjël s'ka. Come in. Come on. Belid. Oh my God. Look at the chair. Emperor. Do jenë fshehur. Kujdes këto pemët të poshtë. Ka edhe të tjera. Erdha. Wow, it's so big. Dhia. Gonna go. Well, I'm gonna feed one. I'm gonna feed. Mund të marrësh një gjethe. Po, mund t'ja japësh. Look, should I see some more? No. Ja, se ta jep. Jepja mami, nxire aty se e ha. Se ha, hajde këtej. E, gënjeve. Prit se do kthehet prap. Ma jep, ma jep, hajde këtej, hajde këtej. Jep, ja, vjen, vjen. A shikoni kjo gruaja? Çfarë është? Mom, look. It says Hajde në këtej. James Sub. E pra, jam e shkurtër. Nuk po e arrija dot aty. Mom, can you hold my glasses? No, nuk e ushqejm breshkat, mami. Ku shkon me? Monkey. There is Këto janë futur këtu se do kenë vap jashtë. Look at that one on the ground. Jo, kemi akoma që të shikojmë edhe ca. Kemi flamingo, edhe ca të tjera. The ones. I have to get the goat. Na. God. Good. Look. Wow. Se kap dot nga këto bukur, po s'ka Bjemu. gjë. Shiko sa bukur. Do me e kap aty lart? Look at that one. That one. Se të bie telefoni aty bën. Wow, shiko sa i bukur. Mom, look at that one. That one has big wings. Wow. Na. No. Look, look. Stop. Mom, look at all the It's dark inside. Please give your eyes time to adjust. This area isn't suitable for buggies. You wanna go, Roel? Po, hajde, hajde, se s'ka kështu, hajde. Si s'ka. Come on, Alina. Come inside, no? We go together. No. Jo foto këtu, ha? Me blic, hajde. No, nuk bëj Come on, foto me hajde, blitz, hajde, po e mbyll dhe këtë. Fige, fige. Jepja dorën mamit, Alina. O, na ku janë, hajde. Ja i gjeti babi lakuriqet. Çfarë është kjo? Nuk është lakuriq, po është një Pak Roelin hopa. Që është ajo? She's talking to you. Mo. Mom, there's a big one. Yes, think. Green. Ja, shiko se u ngrit, Roel, Alina. Shife ku është gjenda lila këtu? No, aty nuk ngjitemi. Shiko Rosa Pata. Shiko si del dhe ujë atje, që të kenë ujë të freskët. Okay, let's go to the window. Mom, come, let's go to the window. So cute. Hajde një kesin shifni më afër. Wow. Come on, come on. Hajde shikojmë më afër nga kjo ana këtej. This what sound they make. Yes. This what sound they make. Aha. Look, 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 look. They are fighting. Fighting. E di thanë hik. Janë miniatur, miniatur dan. Everybody knows that I'm born. Nuk duhet të thara. Ej, të shumë jasha më me një. Duam të rrinë këtu. You are four. Yes, look. Tani do presim për chicken nuggets, patate. No, it's four. You know you can turn. Pastaj do shkojmë, e di sa e bukur është ajo atje, Roel, se e pash në foto. Është si labirint, por Come look. A ve këtu? Ketchup. Po duren, David? Here? And that's gonna be a Si do kaloj unë këtu me... Kujdes! Aman mos të afrohen, please, se kam shumë. Are ma lita se ceket është. Futesh ti? O Roel, mos o mami. Hajde Jo të ulesh aty me mam, hajtë shikojmë dhe pak e dalim. This is amazing. Shiko ti që je më i gjatë, e kap të do lart? Jo. Ha? E kap të do lart? Qa më kap? Këtë, si duket, se e kam vetëm në foto. Hajde. Po, kaq. Tani, come on this way. Ah, mund të ngjitesh këtu pastaj të shikojmë se si që është kjo aromë zjarri, I'm not. Si lëviz ka kjo. So, Ah, e shiko tani duket. So, We just go straight. Sa bukur janë marrë. You might get Opa, stuck. Kujdes ore. O, mos të lutem. Look, Mom. Ej, tani look, look, look. We might get. Ah, sa bukur. Come on, hajde. I got. Shkojmë girls and boys together. Yeah, better girls and Okay. boys. Okay, hajde. You're going this This way? way, you go that way, okay? Come on, Alina, we need to go. Go quicker. Go, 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 we need to go. Oh my God. Not too far, so no. Ah. Go, go, go. Oh, heads, heads, heads. I don't know, no. Go. Oh, blocked. Yes, go, go. Turn. Mos na gënje. Po na gënjen. Ishim këtu në. Këte Alina. Ah, how did you do it so fast? Oh, we cheated. We Well went done. through the bushes. Ah, No, we didn't. Cheating. We were. Ne edhe këtë, shiko, ne edhe këtë, ne, drejt. Edhe më duket se kjo e jona është më e ngatrueshme. Tani se do ikem. E shiko kjo ana këtej, është shumë e ngatrueshme. Nuk është e ngatrueshme, më. Është. Po shife. Është më e ngatrueshme se ajo Ore, më andej. kisha ardhur komplet drejt. Na. Po si që Erdhëm si ne, që po ishe? ngecëm atje. A pra, po du kisha ardhur te. O Rael mos ik mami se humb. Shkojmë te majtas. Ne djathtas. Po. Hajde. Do not go through the bushes, you two. Should we go through the bushes? No, thjesht më jep dorën. They are running, Alina. They are gonna win again. Wait, let me go inside. Tani po ikim ne nga ana e. No, don't run like this. I think we run this way. Futu këtu. Wait. Okay, këtej. Më duket. Quickly, quickly thua ti, po. This. We need to win this, po nuk e di a do e fitojmë. Oh, they are away! Come on! Ato bëjnë me hile se s'ka mundësi. Look. Atje ato, come on. Yeah. How are they doing it? No, I think they cheated because they went through the bushes. Por ne e tregojnë ato rrugën kemi humbur. Not fair. Po që hajde drejt? Oh, Mom, I know what they did. They went through the bushes. They went through the bushes. Ah, dolëm drejt. E, kumbullat duken Hajde, shumë. come on. Dolëm edhe për sot. Dolëm. Kam blerë te Primark gjithë këto kohë që jetoj këtu domethënë, kam blerë vetëm një dy kanatierë në mos gaboj, një herë. Oh, Alina. E thash pse jo, të shkojmë të shohim ndonjë gjë, është shtuna e Pashkëve. Është mëngjes, edhe të shikojmë. Kemi një dyqan këtu afër që bën byrek shumë të mira. Edhe të shikoj pak Rael. Mund ta mbash me letrën, mami. Edhe byrekun me spinaq, me gjizë e bën shumë të mirë. Nuk ke nevojë të ulesh se po vjen autobusi, ja po e shikoj Alina. Nuk mund mbyllësh xhupin. E mban dot dhe letrën apo ta mban mami? Lëre se mbaj unë. Të qetësuan nervat Alina? Kujdes, mos dilte rruga. Yes. Oh, it smells like lemon. Që dorën po? Smell it. It smells like lemon. No. Lemon cups. Oh, now come smell this. Hajde këtej. No, no, nuk dua mami të ta nuhas. Vendose atje. Hajde Alina. Hajde Alina. Shiko sa të bukura këto Rael, shiko. Erdhëm. Vetë nëse do me marrim gjitha këto. Po do ta heqim mami këtë shapka për Raelin. Do të gjejmë gërshërën që të heqim këto. E di Të ishin 3 e gjysëm. Prit se është në banjo, prit. Morëm edhe për Alinën, shapka shumë të bukura. Edhe këto ishin 3 e gjysëm. Mami të lutem mos i prish, ë? Prit. Yay! Këto i mora për vete. Janë shumë të rehatshme edhe shpresoj që janë edhe të bukura. Kombinohen me shumë gjëra. Janë të buta, kështu që shpresoj të ja vlejnë. Këto ishin 10, më duket. Ah, I told you. ku e kanë çmimin? Po. Mine doesn't have a sticker at the bottom. It doesn't matter, hiqet sticker, mami. Këto e mora Roelit se s'ka tuta të shkurtra, dhe me thënë ka vetëm ca. Ishin të dyja bashk, 6 pound. Edhe i mora edhe një bluzë të bardhë. Të gjejmë që t'ja kombinojmë pak me këtë, t'i bëhet si kostum. A, bluzët, unë s'kisha marrë ndonjë. A, kjo ishte 2.50. Roel, të lutem, stop. Është me mëngë të shkurtra. Edhe prisni, t'i marrim me radhë. Edhe këtë ja mora Roelit. Kjo ishte 1.30, do me thënë sa për në park. Për të ndruar është super. Kjo është e Alinës. Edhe kjo ishte 1.30, shumë e bukur. Shkon dhe me shapka dhe me çdo gjë. Prit mi mami. Edhe këto ja mora Alinës, se s'ka shumë tuta të shkurtra, më duket. Gri edhe të zeza, nga 2 e gjysëm secila. Alina, do i provosh pak, o mami, se mbase nuk të bëjnë, se janë 5 për 6. Provoj një herë që po ashtu t'i kthejmë. I mora edhe këtë Alinës, këtë i kam pas fiksimun me flamurin anglez kur kam qenë adoleshente. Edhe për ta ndruar, sa bëri kjo? 1.30. Kështu nga pak edhe shkojnë shumë. Morëm këto për Alinën, që t'i mbaj për ditëlindje, për ndonjë rast. Ishin 4 pound. Janë të lezetshme se këto realisht vishin. Hajde këto t'i shikoj pak. Afro pak të mami, afro, afro, këtej nga unë. Bakalece vockël ti. Shumë mirë të bëjnë, për aq herë sa vishen këto, shumë mirë janë. Both of them are Mora the same. këto rroba banjo për vete, Mom, can I have janë one of these normale. For Ishte edhe ngjyrë jeshile më e bukur se këtu erët. Alina, prit mami. Edhe këto ishin 6 pound, ndërsa këto 4. Edhe, one second, mommy, please. Hello, subscribe. Mora këto getat për Alinën, janë të holla, geta të zeza, që i vesh dhe tani të shkolla, edhe nuk e vrasin dhe ca këpucë të zeza që mori, që pretendon se i ka të vogla tani, pavarësisht se është numri vet. Ti provojmë me këto getat. 2.80 janë 3 palë. Geta, i mora një dy palë streqe për në shkollë, një palë blu, një palë të zeza, se cila ishin nga 1.80, në fakt kot s'mora më shumë, t'i ketë për gjithë javën, se të holla janë fiks për tani, po ka ca të tjera, kështu që. Okej, mori këto, 1 pound, i zgjodhi vetë. Hajt më. Edhe mora dhe një dy bluze për Erionin, kështu për përditë, që t'i ndroj. Këto ishin nga 3 pound për Erionin, po thjesht që t'i ndroj. Janë të lezetshme, po ta shikojmë. A i pëlqejnë, a i bëjnë. Edhe të gjitha, një nga një bën 62. Tani, se qa kam bërë unë këtu, duket bukur, po nuk e dia do marrin këto vezët, se unë i kisha zirë, i lash. Nuk del shumë e kuqe. Hajde do i le dhe pak. Mbase duhet ja kisha vendosur direkt sa ziheshin. Nejse, se kjo boja nuk e merja vesh, po hajtë më. Ta shikojmë qa do katranosim. Ja dhe vezët e mia. Ka qenë boja pink, kështu që kështu ka dalë si ngjyrë pink. Nuk ishte të kuqe atje, edhe pse duke e kuqe aty kur e vendosa, brenda domethënë në ujë, por janë kështu. Okej, sa për fëmijët për të kënaq. Pastaj ti, hajde. Fitoi Raeli. Okej, tani e kemi unë edhe babi. Merri tjetër, Alina, pastaj. Unë edhe babi, okej? S'bëj me hile. Ah, ta thyva. Jo, ta thyva, fitova po, unë. Na ku kam. Kthej nga ana Jo. tjetër. No, unë edhe Roeli fituam. Jo, që e ka bë me hile, ka marrë nga Uh-uh. Oh! Bravo, Roel! Prit tani se jam unë me Roelin. Unë do të crack yours. Prit. Babi, I'm gonna crack. Jo fort. Ah, kam marrë. Ta thyrë, wow, Roel, save that egg. Mom, in here will be so nice and warm because it has my blanket. Hajde tani. Okay, hajde. Shkoni. Fut atë mrena mos lake do babi. Do e marri me vete karrocën. Ah, okay. Këtë. Na mbyll atë mos lake. Nuk laget, more. E po e mbyll që mos të futet në i ketrush. Oh. Where is it? E mbyllëm. Oh my god. Hajde. After we can go in there, close this. Hajde tani. Look, oh, Mom. Actually, when Freddy's inside here and close all of it, I'll be knocking here, and then they'll be scared. Okay, come on, let's go. Whee! Hajde. Dig, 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 diggity dig. Hajde shkojmë. Hajde, ne do shkojmë të marrim kafen, qofse është kafja hapur. O, që shiu. Po pse dolim tani ne? Oh, on the stairs. I want to on the stairs. On the stairs, kur, when we get off. Ka qef të ngjisi nga shkallët. Wait, Mom. I am waiting. Hajde. Mom, we never go there. No, we never did. Ew, dog water. Look, there are some books as well. Big. Look at the lovely cake. Okay, Mom, can I go first? I'm waiting for you. Come on, Mama. Hajde. Pushoj dhe shiu. Wait. It might be raining down, Mom. Jo, mi mami, se nuk është 700 km larg, këtu jemi. I shop është shumë cute. Oh, Mom, I see the boy. Where do you see the boys? It's magic. It's, Baj mirë karrocën. it's magic. Oh, Erioni nuk deshi kafe, po do provoj timen, do i pëlqej, do thot okej, okay, Jo po e pi unë, po pi dhe unë. Edhe kam kaq kohë. Kujdes mam, pa pirë latte, se javën e fundit para Pashkë, do me thënë, mbajta krezhme, që nuk do të hash bulmetra e kështu gjërash. Kështu që kam pirë vetëm ekspres. Po edhe kur jam te puna ekspres edhe s'mbaj mend që kur s'kam pirë latte, kështu që do ta shijojmë te çadra. Mom, do you see the orange thing? Po, edhe jon. Hajde, ta bëjmë me pasta, do e thysh apo do ndahet tamam? Është rik. E thy!